Alianca për mbrojtjen e teatrit ka depozituar padinë e 6 në SPAK për shëmbjen e godinës. Kazimi i fundit i depozituar në SPAK bëhet kundër kryeministrit Rama, kryebashkiakut Velia e kompanisë private Big Bjarke Ingels Group dhe kompanisë Fusha si të administratorit të saj Shkëlqim Fusha. Po kushtu ATM kërkon marrjen e sekuestrës preventive ndaj projektit Ingels në teatrin dhe pezullimin e procedurave të konkursit për projektin e teatrit të ri, të shpallur nga Bashkia e Tiranës pas shëmbjes së godinës së vjetër. Këta shtetas në mënyrë flagrante kanë shkelur ligjin duke i krijuar buxhetit të shtetit një dëm të konsiderueshëm, sikundër është dhe një aferë e madhe korruptive në këtë rast. SPAK ka mundësinë të purifikojë rrugën që drejtësia ka ndjekur deri më sot në Shqipëri. Unë jam tender. Ju jeni tender, ai ose ajo është tender. Ne jemi tender. Ju jeni tender, ata ose ato janë tender. AMT kërkon nga SPAK fillimin e ndjekjes penale ndaj personave të kallëzuar për kryerjen e veprave penale korrupsionit pasiv në sektorin privat, dhënien e ndihmës për ndërtim të palishëm, ushtrimin e ndikimit të palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike dhe shpërdorim detyre. Ndërkohë, tre paditë të tjera janë depozituar edhe në Prokurorinë e Tiranës ku pritet të merret një vendim.